kur të smuhet fëmiu, shpesh i keni një prind të o Zot, merre dhimbtën e këtina ama e amamua. Merre smunën e tina e amamua. Ran. E di që është rana musliman. Është thirr. Është sprov. Kjo është bela e madhe. Ka sprovë e madhe kur Allahu të sprovon në vlad tu. Pajtohen me ty. Amë o musliman. Mos thuaj kështu. Mos e lut Allahun azhjal kur kështu. Do më thonë, muselut Allahun, e zë gjelë, me marë dhimt e vladit tanë me të dhonë ty, smuin e vladit tanë me të dhonë ty. Kështu muselut Allahun, e zë gjelë, po shka kësi rahmeti Allahot, e zë gjelë, është shumë i madhë. Njani për sahave u kanë smutë, edhe u shku Muhammed a.s. me vizitu, edhe kër e ka vizitu, i ka thonë, a nuk e ke lutë Allahun, e zë me të shëru, me qëka e ke lutë Allahun, e zë gjelë, dhe i tashë, për me të shëru ka thon ky shoku i rasulit alayhi salam ka thon e kum lut Allahun azza wajal se çka do që ka caktuar Allahu azza wajal pe dënimit për mu në ahiret e kum lut Allahun azza wajal me ma shpejtu për këtë dhunja në atë kuptimin po du me la borxhet në këtë dhunja ngjë çka ka thon Muhamedi alayhi salam subhanallahu subhanallahu la tutiq la tusati' nuk mundesh sunaban sunadran me harë dënimi që ka caktuar Allahu azza wajel tash. Mos e lut Allahu në kështu, shpejto ma dënimin. Ju kështu. Tani ka thënë Muhamedi alayhi salam, pse s'ka thënë Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ne vënë që me lut Allahu azza wajel, den shpejto ma dënimin për këtë dunjë, pse s'ka thënë Rabbana anat miran këtë dunjë edhe në ahiretën atë edhe runa për me gjëhnamet, Por fond po thamë musliman, mos e ngushtoni doan e ju. Po ta marrni shembull për me mëkanë qartë. Nëse don me bati në termin të kryeministri. Shembull. Tu ka tek po don me bëni termin të kryeministri. Edhe hija këtë të bajsh në termin. Edhe ta mundsojnë e ban. Edhe shkon ulesh. Kur tulesh aty thua a ka mundsi me dhonja 5 euro? të vlej do bok. A është logjikshme kjo çka ke bë? Jo, kështë këse e ka një pozit atje të njerëzit, dhe më thonë, nëse bashtu ka tek me shku, atër kështë kërkesa jote do të me kanë në proporcion me pozitën e tina. Nuk më të me kanë kërkesa jote, gjami 2 euro, që me autobus për shpije. Nuk, nuk batë, për kësi nuk batë, as të njerëzit zbahet kësi. Kjo shembull o musliman, e Allahu ti takon shembullin më i lartë. Kështu që Allahu Azza wa Jall, Rabbul Alamin, nuk lutet ama mu këto me këto, jo kështu vllazni. Thuaj Allahumma, shëroj vladën tëm edhe shëroj mua. Shëroj këta edhe shëroj mua, edhe familjen tëme, edhe musliman për gjesi. Rahmeti Allahu Azza wa Jall është shumë i madh. Malaika kur lutë Ka thonë, Rabbena, wasiqe të kulle shejin, rahmeten, u ilme, Rabbena, e ke përfri gjithë shka, me rahmet dhe me dhije. Të më hanë, Rabbo l'alemin, nuk lutet, ama mua e mere këto e ndoha që nuk banë me ba muslimani. Kështë do të me lutë Allahun Azogel, do të me lutë Allahun Azogel, me thonë, Allahun me shëroë, me fale, Allahun falu muë, falu muë, fale këta, Shëro muë, shëro këta, shëro këta, shëro muë, shëro i musliman, lëtë Allahun, azu gjelme t'i falë gjinatë tua, gjinatë të familjes të tane, gjinatë të muslimanve, përshkak se ndohë që përshkak gjinatëve me arës prova. Kujtësë musliman ndohatë e uë, përshkak se ndohë që njeri me dohanë e tina lutët për shërë. Tu mundu në më lutë për hajrë, lutët për shërë. Edhe po besoj që si cili pejneve jem më dëshmitar që shpesh kina ba doha, që me bomen e i Allahu çato gjana që i kena lyp në çat kohë kur i kena lyp i shkon sharr shumë për neve një eksi situata është ka lyp diçka është lut për diçka më bë me, me ta pa vonsu Allahu azu xhel në çat kohë i shkon sharr për ty vësi shambull cili pitrive nuk ka qef me pas pasuni me pas pare cili pitrive nëse jap Allahu azu xhel nitriut pas më 14 13 vjet i jap Allahu pasuni ku aty ku përfundon ai nuk përfundon hajër. Por çata Allahu Azza Jal robet vet i jap kur Allahu don, sa Allahu don, edhe ajo çka ta jap Allahu është më e mira. Masa në të cilën ta ka dhënë Allahu Azza Jal, ajo është të vën. Ato që ta kanë ndaluar Allahu Azza Jal çajet ka, ka vëjt me ta ndaluar ata. Elusum Allahun Azza Jal në rrugë. Ne nuk i gjithmonë.